rihapet loja e vjetër midis Getinjos dhe Megi Pojanit. Është zbuluar se Megi ishte në një lidhje dashurie me Endri Çikiçin dhe frekuentonin të njëjtat vende. Pak ditë më parë, ajo konfirmua si konkurente Dancing with the Stars. Dhe ne hodhëm dyshimet e para se njoftohje mes Megit dhe Endrit kishte trokitur në marrëdhënien e tyre. Por le të kthehemi pas në kohë. Në një puntat të emisionit shiko kush luan, kundër të ftuarit ishte Megi dhe Getinjo. Ai që ra në sy ishin se ata flirtonin me njëri tjetrin dhe komentet në Instagram nuk munguan. Pastaj ra heshtja derisa syrina kapi një koment të Getinjos në postimin e fundit të Megit. Ajo shkruan: Un jam Hirushja, dal deri në mesnat, pastaj kujdesem për qenin tim me aftësi ndryshe. O babo, po shkrihen njerëzit kur të shohin, e leje qenë të mo. Ka qenë komenti që Getinjo ka lënë në foton e saj. Mos vallë ka diçka tjetër?